حي على الفلاح. Selamu alekum të gjithve. Në emrin e Hoxhës së nderuar Shefqet Krasniqi, unë ju uroj të gjithve mirë se ardhim në këtë iftar të veçantë që tashmë ka marrë dhe statusin e një tradite. Në çdo Ramazan veçon dhe ky iftar i mrekullueshëm, masiv, i organizuar nga Hoxha i nderuar Shefqet Krasniqi, miku ynë i përbashkët, miku ynë i shtrenjtë, vëllai dhe prindi ynë, mësuesi ynë, profesori ynë, që ka për të veçantë dhe faktin që në këtë iftar, si në çdo Ramazan, ai ofron dhe veprën e tij të radhës, krijimin e tij intelektual, botëkuptimor, fetar, gjithashtu për të na shtuar atë në radhët e librave tona dhe për të shtuar dijes tonë një perlë më tepër nga gjithaj univers i dijes islame. Tani, ne do të kemi paralel me këtë iftar edhe një program të këndshëm për post prezantimit dhe diskutimit mbi librat nga disa panelistë të zgjedhur, të nderuar pjesëmarrës. Unë kam kënaqësinë dhe jam i privilegjuar që të jem drejtues dhe moderator i këti eventi. Profesorin e mirënjohur ne e njohim të gjithë. Biografia dhe veprimtaria e tij është theksuar disa herë në për evenimente dhe promovime të ndryshme. E njohim gjithashtu nga njerë për fatin jo të mirë, edhe për shkak të prezencës e tij në shumë lajme, të cilat ne her pasere edhe në dëshpërojnë. Por le të jemi realist dhe të kuptojmë që në këtë botë të gjithë jemi të dënuar në i farë mënyrën e thonjza për të sprovuar, për të kaluar momentet vështira, por që ne falë kryuësit tonë, falë besimi që kemi, i kalojmë ato sukses shumë gjithë njënë. Ditmir Fillisaj është antar i Akademive Botërore të Studimeve Islame, përfaqësuesi muslimanëve të Ballkanit, pranë këtyre akademive dhe i thar i devotshëm i dijes dhe i përapjes së saj. Duke i dëshiruar dhe uruar autorit suksese të mëdhtueshme dhe duke lutur Zotin që këto vepra t'ia pranoj dhe t'ia regjistroj në peshorën e punëve të tij të mira, më lejoni të nderuar miq, të nderuar pjesëmarrës në këtë iftar, që punimet e natës së sotme dhe panelistët t'i prezantoj si në vijim. Qëndrime në kohë, 7 panelist, doktor Nazmi Maliqi është një ndër personalitetet e nderuara të jetës shqiptare në Maqedoni, një figurë e botës akademike, njëkohësisht e botës politike, një model ndër më të mirët e jetës shqiptare në vendin fqinj. Kemi gjithashtu, po qëndrimin në kohë 7, që është profesor Suleman Morina,
Fiku i pakicave muslimane, panelist Recep Efendi Metolli, një imam shumëveçar në Lugano të Zvicrës. Fiku i pakicave muslimane, pra vazhdojmë me referatet lidhur me veprën më të fundit të promovuar, ku panelist do tjetë Driton Morina, që është një imam shumë i njohur, por që po e ushtron aktivitetin e tij vitet e fundit në Austri dhe tashmë në Gjermani. Selam aleikum. Është një kënaqësi e veçantë që sonte jemi në këtë promovim. Ka dashur Zoti që jemi edhe një fëmijë me shumë njerëz, që është një rast shumë i mirë. Dash Zoti që këto takime të jenë të shpeshta, të vazhdojmë promovimin i vlerave që ngrisin domethënien e kombit. Unë do t'a lexoj një mendim timin për profesorin. Kemi kënaqësi shumë të madhe, Zoti ka dashur që profesori me qëndrimet e veta, me mendimet e veta, me prononcimet e tija, thjesht kanë ndikue në këndjedhjen islame, jo vetëm në Kosovë, po edhe më gjërë. Zoti shëndet dhe të mira, dhe kjo përparaqet konkurencën e vlerave që jep kuptim edhe mësimit, arsimit, kulturës, fesë islame, moralit e kështu me radhë. Me siguri, autori i motivuar nga rrjedhat e kohës dhe nga nevoja për të pasur kronologjinë e rrugëtimit shtetëror, ju ka përvjellur punëve ulëmtuese për të nxitur guximin intelektual, akademik, në ndjenjen e shpirtit krijues, duke motivuar promovimin edukatës fetare, edukatës ligjore në ndërtimin e shtetit Kosovës. Vaclav Havelli, kryetari i Çekisë, një akademik i mirë njohur në Evropë, ka pasur në kohën e tij: padresia përqenjen njerëzore është dhunë, por intelektualet, akademikët edhe të tjerët kanë të drejtë të mirën e të kaluarën, të vlerësojnë se si ka qenë ajo, kanë të drejtë mendojnë edhe si duhet të duket edhe armja, por obligim prioritar, primar e kanë të vlerësojnë krizat në kohën e duhur dhe në moment që mos të bënë e sot një e djeshme e kaluar, pa u vlerësuar, pa u pa edhe pa e pasat rrugëtimin e hajrit me një projekt për daljen nga kriza. Në librin Qëndrime në kohë, me shumë tekste shihet qartë si brengosja autorit e profesorit Shevqet, për mungesën e politikave integruese mbrana neve shqiptarve, dhe grupeve të ndryshme sociale në shoqëri, ngritja e përqindjes të devijimit institucional që është brengosëse, krijimi një rrjeti të gjerë të dukurive sociopatologjike, mungesa e kulturës e ofrimit të mundësive të barabartë të njerëzve që ka kuptim për socializimin e trive për t'i dhënë kuptim në shtetin e Kosovës. Këto devijime për fat keq ndodhin që t'jenë edhe institucionale nga elitat e pushtetit, që krijojnë një bazë ku një person i ri i humbet kuptimit për të perceptuar një lumturi në një konkurrencë për të më thënë individuale, jo vetëm në rrethin ku jeton, pa dhe në rrethin familjar. Pa dyshim, libri është konceptuar si një përmbledhje shkrimesh studimore shkencore nga elementë të ndryshme, të shkencave të ndryshme që mund se cilit të gjejnë vete në këtë libër. Pra edukata fetare, vlerat e përbashkëta kuranore, porositë e pejgamberit Muhammedit alayhis salam, porositë e kartës Medinës për shtetbërje, politikat publike në Kosovë, politika jashtme, marrëdhënie ndërkombëtare kështu me radhë. Nga secili tekst mund të nxjerrë edhe një porosi që ka kuptim për shtetbërjen e tokës tonë, shtetit tonë të Republikës së Kosovës. Siç edhe si shihet nga struktura e temës përfaqësuar në këtë libër, të cilat nuk janë të ngarkuar me paragjykime, pra kjo është një fat i madh, sepse Hoxha, profesori i nderuar, me mjeshtri ju ka shmangur pa stereotipeve të natyra të ndryshme dhe ka pas një koreksi të mbështetur me sqarimet e bazuara në fakte në shkrimet e tija. Presojmë se seria tekstes, e thërë kjo ka me teksteve në librin e profesorit Shevqet Krasniqi,
qëndrimin e kohë pjesa e 7, duhet të tërheqin interesimin e lexuesve të shtresave të ndryshme, profesioneve të ndryshme, që nga kalibri intelektual, student dhe rritë lexues i thjesht ta gjejnë veten në këtë porosi që del nga kjo libër që ka kuptim shkencor fundamental për edhe porosi që lidhen me edukatën islame për edhe me edukatën ligjore. Ashtu si që potencon autorin në gati në gjitha tekstet e ti, unë do të mbylli këtë mendim timin që kisha kënaqësi të veçantë që jam pjesë e këti promovimit të librit të profesorit, ku thot se Zoti na ndihmoft të jemi të fritshëm, të dobishëm, aktiv dhe produktiv në punën tonë të hajrit. Amin. Zoti ju shpërblet gjithë. Faleminderit. Zoti nderoft profesor dhe miku ynë Nazim Aliqi, qëndrimi në kohë 7, një zbërtim, edhe nga Suleman Morina. Selamu alejkum, shëndetje për gjithë. Në rastin e promovimit të librit të fundit të profesor dr. Shefqet Kasniqit, vepra qëndrimet në kohë. Në këtë vepër janë trajtuar temat e ndryshme për ngjarjet dhe proceset brenda një kohë të caktuar në Kosovë e Maqedoni. Ato janë në realitet i ndodhur, i përshkruar dhe i komentuar me korrektësi pa anime politike, sepse disa tema prekin edhe çështjet e tilla. Mirpo autori në aspektin emocional nuk është indiferent ndaj disa ngjarjeve të ndodhura, të cilat i përshkruan herë bëjnë të brengoset, herë të revoltohet, herë të mallkoj për shkak reflektimeve të tyre, sepse si të tilla domosdoshmërisht nuk duheshin të ndodheshin fare ato. Megjithatë, gjithkund dominon frima optimiste për të ardhmen. Ai hapta që ka paraqitur pikpamjet e tija, që shpeshherë përmbajnë edhe kritika dhe mospajtime të argumentuara me padrejtësi shoqërore, devijime shoqërore politike e tjera, me qëndrim kritik ndaj kastës politike për problemet e vendit, që duke harruar patriotizmin shtetëror, duke lënë anësh mirëqenien shoqërore, arsimimin shëndetësi që gjithë një situata përgjithshme e cila shumë nga ta ku përmisohet tek ne. A i sferës arsimit bilja kushtoj një artikull të tërë për gjene jo të mirë në këtë sferë, si dhe mos pas rezultateve dhe cilat ishin të publikura në kohë të fundit. Gjendja përgjithshme në shtetin tonë detyron autorin të shprehet edhe kështu nga kjo. Nga njerë me duke që komunistët dikur punuan më shumë në dobi të këti vendi se sa këta demokratit e sotëm. A me ndonë se disa ju mungon guximi edhe energjia për shtyrin e proceseve për para, për ndryshimin e gjendjes ekonomike në Kosovë, e në të shumë të në rasteve me ndojnë me një indiferentizm të tyre ndaj islamit, herëherë paraqiten me një anti-islamizm, që hapta si duhet të dëshmoj sa larg janë nga feja paqësore, por duke mos ngoruar që të tregojnë respektin ndaj feve tjera, festave pagane, moderne, se ashtu do të jenë të pranueshëm nga të tjerët. Megjithatë, autori nuk ka shpëtuar pak më rezultatin nga ndimësit të tjerë ateistët, antislamikë, duke krijuar probleme vujtje me intrigat dhe djallëzitë të tyre, me të cilat nuk kanë arritur as ta zbrapsin dhe nuk kanë arritur efektin e dëshiruar të tyre, qoftë për të mbyllur gojën, qoftë për të ndryshuar qëndrimet e parimore. Askush nga intelektualet dhe të tjerët në Kosovë nuk ka thënë, as nuk ka imaginuar se kushtetuta Kosovës do të ishte bazuar në parimet të shëriatit. Por askush nuk ishte besuar që në emër të demokracie do të shkilën të drejtat e besimtarve musliman vendas. Si mund të qëjosh për shëmbën bartja e mbulesis të femrat muslimane me dëshirë, pastaj mësim besimin në shkolla e tjerë. Të gjitha këto janë që bëjnë pjesë në kuadër të drejtave njerëzore, ndërsa ata të cilët kërkojnë dhe luftojnë për realizimin e tyre etiketohen si fundamentalist ose me mbërtimet e tjera. Kjo na përkujton kohën kur shqiptarët në Jugosllavinë kur kërkonin të drejta për barazim me kombe tjera, automatikisht akuzoheshin për nacionalizëm, shovinizëm ose diçka tjetër. Ngritja e problemit të mbulesës e cila u ngrit edhe në parlament, thua se nuk ishte një problem tjetër, po për çudia ishte që përfaqësuesit e popullit, edhe pse shumica muslimane kundërshtojnë një të drejtë njerëzore në shtetin demokratik. Udhëheqja shtetërore me paaftësitë nganjëherë
për zhvillimin ekonomik të vendit, pusimin e rinisë, përmirësimin e mirëqenies shoqërore, problemet nga ekonomia, bartër me një teren tjetër që para botës të dëshmojnë aftësitë e tyre shtetërore për përkufizimin dhe luftimin gjërat e terrorizmit, ndaj cilëve thonë se Kosova është e rrezikuar. Natyrisht se terrorizmi duhet të luftohet kudo dhe nga të gjithë me përgjithësi, por deklaratat e pamatura të disa politikanëve krijojnë përshtypjen se Kosova është qendër kryesore e terrorizmit, ashtu siç trumbetonte gjithherë Serbia ditën e natë. Shteti kryesisht problemin e lidhi edhe me hoxhallarët, me ligjratat e tyre, me autoritetin e tyre, pastaj në një metodologji të inkuizicionit u sol dhe i prizve të fetar, se ata po indoktrinojnë në rini dhe që ato të marrin pjesë në luftrat e huja. Me pompozitet u shkrua u nqizua suksesi i realizimit të aksione policore për arrestime disa hoxhallarëve. Dhe autorit të librit, që shpesher ai në media kishin linquar publikim. Autori librit nuk kundërshton marrjen e masave ligjore ndaj fajtorëve të mundshëm, por është kundër fushatave dhe shfaqjeve teatrale të arrestimeve, kërkon drejtësi ashtu siç ndodh në vendet evropiane që ndërmarrin fushata, por i arrestojnë vetëm fajtore. Në shënjës të rishte edhe autori librit, pas njoftimeve për pjesëmarrjen e disa aktorëve në luftat në Irak e Siri, edhe pse dihet në vëmësi kundërshtimi i tij publikisht kundër pjesëmarrjes së rinisë në këto lufta. Ai ashtu i ka gjykuar sa herë edhe akte terroriste të ndodhura në disa qendra evropiane, duke konsideruar ato si anti-islame, njëherë duke dhënë sqarime për lexuesit për kështëpërdorimin e islamit nga ana tyre, pasi që në esencë ato veprime janë anti-islame dhe shpreh dyshimin se ato mund të jenë kryer edhe nga disa shërbime të ndryshme për dëmkosjen e imazhit të fesë islame dhe krijimin e disponimit anti-islam në botë. Kundërshtarët e islamit dhe ata personalisht autorit në vimësi duan gjithsesi të gjejnë sagrim elemente për dënimin, diskreditimin, linçimin publik, qoftë duke janë ndryshuar, falsifikuar komentet e tij, aq larg kanë shkuar, derisa i atribuojnë edhe atë që nuk e ka thënë fare, si dhe duke luajtur me kartën kombëtare. Mos vallë, ata kanë pritur që dr. Shevçat Krasniqi, pas presioneve të thotë se duhet të reviduar udhëzimet të shejta dhe duhet të shtrembuar ato, si pas tekeve të njerëzve kushdo qofshin ato. Pritja e tyre është e kohët. Një kohë kam pas shumë të shkurt, po e kam pas edhe ndoshta dashte një trajtim edhe më serioz, mirë po kështu kam arritur. Prandaj autorit i dështoj shëndet të plot, njerit dështoj që të na dhuroj edhe libra të tjera në rast të tjera, edhe në kushte më të mira, edhe në kushte më të favorshme për ne, dhe me siguri si autori është optimist, besoj që të gjithë jemi optimist që kjo gjë do të ndodhë dhe duhet domosdoshmërisht të ndodhë, dhe sigurisht edhe përcaktimi i Zotit nuk mund të jetë ndoshta me kundërshtim me vullnetin ton, sidomos në këtë rast kur e shprehemi. Pra edhe një herë i dëshiroj i përshëndes të gjithëve që jeni prezent, po autorit edhe një herë i uroj sukses. Faleminderit e nderuar profesor Suleiman Morina për ta shtendosur këtë atmosferë paksa akademike në zbërtimin dhe në analizimin e dy veprave të profesor Shevçet Krasniqit. Unë ftoj sërish vllain tonë të nderuar Hafëz Adem Ramadanin. Pse i mbulojnë zemrat mërzia, pse po qalë plaku e fëmia, pse janë mledh gjithë kyna mjeri, pas kam bet i shkret mi mberi. Murava argune poetit, me i knutri fjala jo të rjenë si mjalt
që gjaj sukçanit, dietani balkanit, kur sula shpirti jasnubi, i madhi o gjmullaja kupi. Si kur dhe të mbushur me dije, dersi Siç e dëgjuam gjithë, ishte kjo një ilaj i veçantë që i kushtoi një personaliteti, një njeriu të rrallë që mungon për vitesh mes nesh dhe që duke shfrytzuar këtë muaj të bekuar, këtë praninë të iftar, këtë vllazëri, gjithë secili le të përcjell një lutje që shpirti i tij të jetë në xhenetet e Begata. Zotim shëroft Mullaj Jakupin, o xhën tonë të nderuar, që s'është për vitesh mes nesh, dhe i nderoj gjithashtu të gjithë ata xhallar që i kemi me desnesh dhe duhet t'ju adim kimetin. Sa i kemi pranë me fjalën e tyre, me veprën e tyre, me mësimet dhe me këshillat e tyre. Mirë, rikthehemi sërish panelistëve që kanë përzgjedhur fjalë, mendime rreth dy veprave që promovohen sonte të hoxhës së nderuar Shefqet Krasniqi. Do të jetë panelisti Recep Efendi Metolli, një imam i njohur nga Lugano të Zvicrës, që do të fletë për veprën fiku i pakicave muslimane, sfidat e muslimanëve në Perëndim. Vet hoxha vjen nga Perëndimi. Bismillahirrahmanirrahim. I nderuar doktor Shefqet Krasniqi, të nderuar të pranishëm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I nderuar hoxh, ndihem shumë i privilegjuar dhe i nderuar që nga mesi shumë hoxhallarëve të cilët veprojnë dhe punojnë në Perëndim, keni zgjedhur që unë të jam ai i cili tham disa fjalë rreth librit tuaj që do të publikohet sot. Ndihem shumë i nderuar që kam rastin të jem panelist i një vepre të një hoxhe, aktivisti dhe thirrësi islam i kalibrit shumë të lartë si që është doktor Shefqet Krasniqi. Të nderuar të pranishëm, jemi këtu sonte në këtë iftar tradicional të doktor Shefqet Krasniqit, ku përveç se shijohen të mirat e sofrës e iftarit dhe takimit me vëllezër të ndryshëm nga të gjitha sferat, kjo kënaqësi plotësohet edhe më shumë në promovimin e librit të tij të radhës. Produktiviteti i doktor Shefqet Krasniqit na bën që çdo vit të shohim tituj të ri nga penda e tij, por se në këtë iftar konsideroj se jemi duke promovuar diçka edhe më të veçantë, e ky është libri Fikhu i pakicave muslimane, si dhe sfidat e muslimanëve në Perëndim. Them se është i llojit të veçantë dhe është i veçantë në disa aspekte, unë do t'i përmendi vetëm dy aspekte prej këtyre. Mendoj se ky libër është i veçantë për aspektin se është shumë shkencor, i dedikuar studentëve të shkollës së tretë të Fakultetit të Studimeve Islame në Prishtinë, si pjesë e plan programit të masterit pranë këtij fakulteti. Pastaj, tematika e librit është tetë e dobishme, nga se në brendinë e vetë përmban një mori çështje komplekse, të cilat rëndojnë supet e besimtarëve që jetojnë si pakica.
Ani pse libri titullohet Fiku i pakicave muslimane dhe në fokus ka përgjigjet rreth problematikave dhe sfidave të muslimanëve që jetojnë si pakica në vendet e ndryshme të botës, ky libër është po aq i rëndësishëm dhe vital edhe për vetë muslimanët e tjerë në përgjithësi. Dhe kjo për dy shkaqe esenciale. E para, shkaku i parë sepse muslimanët edhe në vendet ku janë shumicë, gjendja e tyre faktike dëshmon se ata nuk janë ndonjë faktor me shumicën e fushave të jetës së tyre. Andaj pothuaj se në të gjitha sferat janë vetëm konsumues të produkteve të shërbimeve që u ofrojnë atë tjerë, e të cilat shpesh herë mund të ngjallin dyshime fetare rreth asaj sa janë të lejuara me normat islame apo jo. Shkaku i dytë është se shumë tematika që trajtohen në këtë libër janë po aq të aktuale në vendin tonë, pavarësisht se jetojmë si musliman me shumicë. Fjala vjen, përdorimi i gjërave të ndyta në produkte të ushqimore mjekësore, norma e gjelatinës me bazë shtazore, në veçanti gjelatina cila vjen nga përbërja e derit, pastaj substancat të ndryshme të futura në ushqime si emulgatorë të ndryshëm, rreth të cilave kohë pas kohë ngritën dyshime dhe shkaktohen huti. Pastaj, prishja e agjerimit për shkak të punës së rënd që punohet në perëndim, përdorimi i uthullës si dhe meselet e shumta të tjera që përkasin muslimanëve pavarësisht se ku jetojnë ata. Pastaj, ajo që e bën të veçantë këtë libër është edhe ndjeshmëria e temave të trajtuara dhe konsekuenca që mund të shkaktojnë nëse nuk trajtohen ashtu si që duhet, gjithë të cilën autori e ka parasysh për gjatë gjithë librit, prandaj edhe i trajton këto tema me një kujdes të shtuar. Për këtë arsye, në brendin e librit, në brendin e ti hasim edhe kësi lloj e krahasimi që autori i bën një fakihu, një dietari të fikhut, ku thot, po citoj, nisur nga kjo mund të themi se juristi islam apo fakihu është thuaj se sikur se mjeku, i cili asnjëherë nuk mund të përshkruaj ilaçin të sëmurit për pa e parë atë, pa e kontroluar, pa e pyetur gjatë për smundjen e tij dhe tek pastaj e jep mendimin e tij apo vendimin e tij. Kështu duhet të jetë edhe fakihu i cili shërben në shtetet europiane, juristi islam dhe në veçanti me tekst të veçantë ata që punojnë dhe veprojnë ku ka pakica muslimane. Citim nga faqja 76-77. Kurse sa i përket librit në përgjithësi, libri është i ndarë në tre kapituj kryesorë. Në kapitullin e parë, autori me një dijet të posaçme sqaron për kufizimin e pakicave muslimane dhe sqaron me tekst të veçantë fikhun nawazil, që është fikhu aktual dhe llojet e tina. Në kapitullin e dytë, ai sqaron rregullat kryesore të fikut apo shariatit islam, në veçanti ato të cilat i nevojiten më shumë pakicave muslimane në perëndim, si për shembull rregulli ndryshimi i fetvas si shkak i ndryshimit të kohës, vendit apo rrethanave. Autori sjell një mori shembësh nga e kaluara hershme e dietarëve të mëdhej, duke filluar që nga shokët e pejgamberit alaihi salatu vesselam e deri te gjeneratat e mëvonshme. Po ashtu rregull tjetër që ka shtjelluar doktori në këtë libër të qelluar janë efektet dhe pasojat e veprave, ku tregon se qëllimi i kësaj rregulle është të kuptuar të synimit të shëriatit me atë dispozit dhe pastaj nxjerrja në shesh e ati synimi, duke konstatuar se nuk është e drejt dhe nuk konsiderohet menquri që një imam apo një mufti të jap një fetva për një çështje të caktuar, edhe nëse është e drejt, për pa e shikuar frytin apo rezultatin që vjen pas asaj fetvaje në praktik. Për çka edhe sjell shembuj të ndryshëm të cilët do t'i gjeni të shënuar në libër e që për shkak të kohës nuk po mundemi të përmendim të gjitha. Në kapitullin e 3 dhe besimtar, autori flet për mesele dhe problemet të lojeve të ndryshme, të lëmive të ndryshme si që janë, pirja alkoholit për ilaq, përdorimi i ndërsirave për ilaq, përdorimi i ndërsirave në ushqime, blerja e shtëpive me kredi në të cilat ka edhe kamat,
mënyra e faljes së namazëve ku dita dhe nata janë shumë të gjata, apo ku dita vazhdon të jetë 24 orë, agjerimi në vendet ku dita është shumë e gjatë, agjerimi në vendet ku nuk perëndon dielli fare, dhënja dhe marrja e selamit nga jo muslimanët, urimi i festave të jo muslimanëve, varrimi i muslimanëve në mesin e varrezave të jo muslimanëve, martesa për letra, siç është e njohur të shumica shqiptarëve, dhe shumë e shumë problematika të tjera të cilat i gjejmë në këtë libër, e që të gjitha e bëjnë të veçantë dhe shumë të çmuar këtë libër. Unë besoj dhe konsideroj se duhet ta ketë e ta lexoj dhe analizoj çdo imam i cili jeton dhe vepron në Perëndim. Vlinë të cekët se autori gjatë shtjellimit të meseleve ka sjellur argumente të shumta të dietarëve të fikut, duke i dhënë përparësi gjithsesi dietarëve të gjeneratave të hershme, e nëse rast se nuk ka pasur material të bollshëm, atëherë ka marrë edhe mendimet e juristëve islam bashkohor dhe të akademive të ndryshme të vendeve të ndryshme të botës. Për trajtimin e këtyre meseleve në vëllezër besimtar, autori ka shfrytzuar mbi 300 burime dhe 858 fusnota, e që vetë shifrat flasin se për zelin që ka përdorur autori në shkrimin e këtij libri. Rreth vlerave të këtij libri mbetet edhe shumë çka që nuk mund ta përmbledh në këtë prezantim të shkurtur, por gjithsesi me shpresë se ashtu që e kemi shejuar ne leximin e këtij libri, shpresojmë se edhe ju do të kënaqeni me materialet që do t'i gjeni në këtë libër. I nderuar Hoxh Shefqet Krasniqi, unë në emrin tim personal, edhe në emrin e familjes time dhe rrethit tim të ngushtë, të falenderoj nga zemra që krahas gjitha këtyre aktiviteteve me davet në televizione dhe në shkrime dhe në gjithandej, keni gjetur kohë që t'i gjindeni afër edhe në nënëstime të ndjerë, e cila para 4 dite ka ndruar jetë, dhe ju falenderoj nga shpirti që vetëm 4 ditë para se ndjera të ndronë të jetë, gjetët kohë, erdhët dhe vizituat në gjendjen e saj më të randë. Ajo ka pasur një dëshirë, një dashuri të jashtëzakonshme ndaj jush, ajo kur është mbajtur programi juaj rruga e ndryquar, nuk ka pas teori dikush nga antarët e familjes të largohet nga ekranet e televizionit, por pjesëmarrja juaj në varrim dhe vizita juaj e her pas hershme në nënës tonë, me të vërtet nga ka bë mundi shumë mirë, Allah të shpërblif në të mirat e ti, insha Allah. Krejt në fund, unë nga thellësia e zemrës Hoxhit nderuar, e lusë Allahun subhanehu ve teala, që Hoxhin tonë të dashur, doktor Shefqet Krasniqin, të shpërblej me shpërblimet më të mira për mundin dhe punën e ti, Allahu i mëshiroft prindrit e ti të ndjerë, kurse fëmijët e ti i bëftë të devotshëm për vatanin e tyre, për fenë e tyre dhe të dobishëm për njerëzit kudo që janë. Ju falenderoj shumë për dëgjimin, ma bëni halal nëse kemi qenë të gjatë. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu i rujt, shpërblet. Mirë, ka dhe një befasi tjetër, është vllai ynë Ariana Gushi, ka përgatitur një ilahi të ti dhe ka dëshirën, si që kemi dhe ne, që ta promovoj këtu së bashku me veprat e doktor Shefqet Krasniqit. Është një vend i shejt i Zotit, ku gjithë njerëzit e shkojnë e vinë, kërkojnë falje tek Allahu, dora hlotin po e fshinë. Kur të pashmo i qabe bukur, s'munda të themas një fjalë, grita dy duart ka qjeli, lutem Zotit të më falë. Jam në shtëpin të ndë Zot, lumë që pata fatin, mos më kthe duar thot, kur të mbaroj jara, ma pastro zemrën time, bëje ujzem zemi, ma mundso edhe njëherë të vi për e tharemi. Motra e vlazën e bajnë të vafin, zemra këzohet e syri qan, na i falë zotë gjyna e tona, na i falë zotë ti prindri tan, me miliona njerëzë
nga bota, këtu vime të bëj madhurin. Je i vetmi, o Allah, në këtë islam ne gjejmë shpëtim. Rrugës t'kes që ju largova, fjallët e tua unë jam bin. Më këthet pastër, si kur loti, si kur nana që m'kalin. Qojmë selame, salavate, Muhammedit alej selam. Spari herë njët e shiova, këtu ta preset madhin bajram. Jam në shtëpin të ndesot, lumë që pata fatin. Mos më këthe duar thot, kur të mbaroj ara. Ma pastro zemrën time, bëje ujzën zemi. Ma mundso edhe një herdi për e tharemi. Faleminderit shumë, Allah e ruaj. Atëherë është momenti që profesor Morina është drejton Morina, pra imam në Gjermani, që po e ushtron detyrën e drejtuesit fetar vitet e fundit, në perëndim të flasë dhe ai dy fjalë, një analizë mbi fiku i pakicave muslimane, pra një ndër veprat e promovuara sot të hoxhës së nderuar doktor Shefqeti. Assalamu alaikum, mirë se jemi së bashku. Kam kënaqësinë të vij nga Gjermania për të qenë mesin tuaj sonte me rastin e promovimit të radhës së veprave të profesorit të shtuar të Fakultetit të Studimeve Islame në Prishtinë, Doktor Shefqet Krasniqi, hoxh dhe ligjëruesi i mirënjohur i Islamit, gjithkah ka frymën shqip. Librin e fjalë Fiku i pakicave muslimane, sfida e muslimanëve në perëndim i doktorit Krasniqi, është një rëndësie të veçantë. Kjo për faktin se ky libër brenda vetes ngërthejnë shumë çështje të rëndësishme bashkëkohore, dhe për faktin tjetër se u drejtohet muslimanëve në perëndim në radhën e parë, por kjo nuk na anashkalon edhe neve në Evropën juglindore siç njihemi ndryshe. Duke pasur parasysh interpretimet e skajshme dhe të vobekta që po i bëhen Islamit sot, në këtë kohë turbulencash në shumë prej vendeve muslimane, doktor Krasniqi potencon se Islami është fe madhështore, e qëndrueshme në përkohë dhe sfida të ndryshme. Islami është fe e lehtë. Parimet më të forta të saj janë lehtësimi, fleksibiliteti dhe përshtatshmëria, si shprehet autori. Ai po ashtu edhe në spikam se muslimanët duhet të adhurojnë Zotin me bindje, të mbajnë fejnë me sy e qelsit, me nëquri e jo të mashtrua nga egoja, e as nga lajkat jo të shamirë se të kujtë do të qofë që nuk ja do të mire kësaj feje apo këtim komunitetit. Autori potencon gjithashtu se shtërngimi i fesë nuk ka qenë as njëherë pjesë e Islamit të vërtet, dhe sa herë që në periudat të ndryshme të historis njerës apo grupet të ndryshme njerëzore, kanë tërtuar të ashtëngojnë këtë fej, gjithmonë kanë deshtuar dhe janë të prirë dhe sot e kësaj dite për deshtim. Doktor Krasniqi që bën publike se si studiu saj me shumë anon ka dietarët e hershëm klasik, me shumë se sandaj atyre bashkohore. Por saj përket qështjeve dhe koncepteve bashkohore, ai nuk pajtohet me mendimin klasik, duke pasur parasysh se marrëdhëniet ndërkombëtare sot në botë nuk bazohen më mbi pikpamje fetare, por ato bazohen në interesa gjeopolitike dhe gjeostrategjike të vendeve të ndryshme të botës. Me globalizmin, bota gjithnjë më shumë po bëhet si një vend i vetëm, ku po synohet të ndërtohen urat e komunikimit e jo të vendosen barriera dhe kufi të rinj. Çështjet e tjera të diskutuara në këtë libër që janë nga aspekti shkencor e që tematikat kryesore të tyre do t'i marrën me to studentët dhe studiuesit, i përmendi parafolësi im të cilin më falenderoj. Nuk dua të zgjatem në atë, por dua të theksoj se autori vetë në spikam, se vetë Ebu Hanife, për shembull, njëri prej studiuesve të mëdhej, shpesh nuk pajtohej me dy nxënësit e tij kur kishte të bënte me interpretimin e rrethonave dhe gjërave aktuale të ndryshme që nuk ishin fikse, nuk ishin të definuara në Kur'an dhe Sunet. Madje vet Imam Shafiu në një vend të caktuar kishte shpjeguar të njëjtën tematikë dhe kishte dhënë një fetva ndryshe, dhe për të njëjtën çështje kur kishte ndryruar vendin dhe vatanin kishte dhënë një fetva ndryshe. Prandaj autori është i bindur se po të jetonte sot Ebu Hanife, sigurisht se ai kishte më ndryshuar shumë prej mendimeve dhe prej fetvave të tij. Ndaj të nderuar pranishëm, autori ofron një sqarim të detajuar të rregullave të përgjithshme të Islamit. Ofron një tablo të qartë e fejtë tonë në tërsi,
gjë që nuk le hapësir manovrimi e manipulimi me gjërat dytësore të fesë, të cilat shpesh po zënë vendin e gjërave kryesore, dhe kështu po e lën esencën e fesë jashtë diskursit të studimit dhe të praktikimit të saj. Në të gjitha problematikat shihet se autori sjell interpretime të ndryshme të dietarëve, qoftë klasik apo bashkohor. Ai shpesh herë është referuar dhe fetvave dhe akademive të ndryshme evropiane për çështjet e studimeve islame. Karakteristikë e gjithë këtyre qëndrimeve është mesatarja, argumentime adekuat dhe marrja parasysh e kulturave të ndryshme, gjithherë duke zgjedhur atë që është më e afërta dhe më e pranueshme për traditën dhe kulturën, por pa e shkelur parimet bazë dhe esenciale të fesë. Në përmbyllje, doktor Krasnici sjell edhe disa rekomandime në lidhje me çështjet e trajtuara, ku mes tjera është ka potencuar se ndryshimi i fetvas për shkak të ndryshimit të kohës dhe vendit dhe të rrethanave është një rregull shumë i rëndësishëm dhe funksional. Kjo tregon mëshirën e madhe të Zotit fuqi plot ndaj njerëzimit, siç potencon edhe imami i njohur Ibn Qayyim al-Jauzi. Për shkak të mos njohjes së këtij rregulli të fesë son islame, shumë njerëz bëjnë gabim kashi fesë son dhe shtrëmbrojnë atë. Nuk ka dyshim se shumë dispozita janë të ndërtuara mbi traditën, zakonet e njerëzve, situatën, gjendjen dhe rrethonat e tyre. Përveç një libër juridik islam, Fiqhu i Pakica o Muslimane, Sfidat e Muslimanëve në Perëndim, unë njëkohësisht e shoh edhe si një libër sociologjik që ofron zgjidhje sociale për pakicat tona muslimane dhe mërgjimtarit ton jashtë vendit. Për fund, lutë Zotin fuqiplotë që mundin e doktorit ton tash problemi mirësitë e tij. Autorit i përcjell selamet e ngrohta nga mërgjimtarët e migrantët vllazrit tan nga qyteti Ravensburg, Augsburg, Stuttgart, St. Gallenwil dhe shumë qytetet e tjera ku kanë pasur rastin të takohen me xhamat, dashamirë dhe simpatizues të tij. Lutë Zotin që juve i nderuar doktor Shefqet t'ju jap forcë, shëndet e vullnet, që të vazhdoni me tutje me kontributet e tuaja akademike dhe edukative. Unë ju falenderoj dhe juve të gjithëve të nderuar të pranishëm për pjesëmarrjen dhe vëmendjen tuaj, duke ju dëshiruar shumë suksese dhe çdo të mirë në jetë. Assalamu alaikum dhe ju faleminderit. Siç mund të shpjegohet, siç mund të kuptohet edhe nga shpjegimet e profesor Morinës, edhe nga shpjegimet e pjesëmarrësve të tjerë, panelistëve, janë libra jashtëzakonisht të vlerë, sidomos libri mbi fikun e pakicave muslimane në vendet e Perëndimit është një libër që çdo kush duhet ta ketë, sepse ne të gjithë jemi të sprovuar të gjendemi në rrethana specifike, në mos ne kemi të afërmit tan, kemi miq tan, dhe prej skëndemi ne mund të kuptojmë se sa vlerë ka një libër i caktuar në funksion të dijes së mirëfillt, për që në rregull me fenë e Zotit në çdo rrethan. Mirë, është momenti që unë të kem prapë, ne të kemi të ftuar këtu Adem Ramadanin, Afës Ademin, për një interpretim të ti, edhe më pas, fjallën do të ketë edhe mikëprisi i kësaj mbrëmje, inderuari, doktor Shefqeti. Ndërmjën 12 muajve, ti shkën qenë si djelin qenë, Ramazan,
gzim për muslima. Në aksha sa gzimi man, shto e në sofra për iftar, mu e zini threjte zan, e i mu bare kraman zan. Mirë se vjen o raman zan, gzim për muslima. Mirë, atëherë është janë dhe momentet e fundit të kësaj mbrëmje të këtij iftari, kaq të veçantë ku janë gëshëtuarat promovimi i dy veprave të hoxhës Shefqet Krasniqi, shijimi i iftarit vllazëror, përkujtimi i Zotit, begatit pa fundme, ftojmë Hoxhën e nderuar për fjalën e tij. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawm Al-Din, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdina As-Sirata Al-Mustaqim, Sirata Al-Ladhina An'amta Alayhim, Ghayri Al-Maghdubi Alayhim Walad-Dallin. Falëndrojmë Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala për të gjithat mira dhe begatit e ti, e gjithse se në krye tyre është këni met, kë begati, kë islam, kë ullëzim, të madhët zët. Pastaj bim salavat dhe qëjmë shumë salam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, zëtriu të parve dhe të mramve, krijesës më të ndryqme, më të fryqme, më bojare, më fisnike, njëriu të cilët më së shumë të ja pa hajrin bota. Paqja dhe shpëtimi Zotit qofshin mbi shpirtin ati të bekuar, familjen e ti, shokët e ti dhe mbi të gjithë ata të cilët të ndjekon, pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar të pranishëm, mirë se keni ardhur në këtë iftar modest, në këtë muaj të shajt dhe të bekuar. Me gjithë punëve dhe angazhimeve tuaja, ju keni gjithë kohë që të përgjigjeni ftesës sonë, qoftë edhe nga largë, sikur se vëllezërit nga Tirana, nga Preshova, nga Ulqini, nga Shkupi, nga Tetova dhe qyteteve tjera anë në banë Kosovës, deri tek miko, vllau, shoku im, panelisti i fundit të hoxha i nderuar drejtoni cili ka ardhur enkas për neve, për këtë iftar, për këtë promovim nga Gjermania. Të gjithëve Zoti u shpërbleft. I përshëndes të gjithë, ashtu si që përshëndes në veçanti General Rustem Berisha, komandantin e kësharës si ambër dhe të shrejnë, mikut dhe komandantin të më. Duke e uruar të njëtën kohë këti dhe kolegëve të ti, hyrjen sërish në parlament. E kjo ka dhe një gëzim tjetër, ku bashkë me zgjidhjet, ja ka falë Zotë edhe një vlatë edhe të shfrytë zë rastin dhe e urujë. Gjithashtu e përshëndes me emën edhe komandant dhe Zahir Shaqirin, mikun tim të vjetër, Hoxhën e Tanushës, të famshme. I përshëndes të gjithë hoxhëllarët, të cilët kanë lanë xhamitë e tyre, e që gjithë sësi kanë lanë keq xhamatin, por kanë gjetur kohë dhe kanë ardhur, vetëm e vetëm e qenë pjesë e përbashkët e këti iftari modest. I përshëndes të gjithë intelektualët, profesorët, gjithë sësi një përshëndetje veçantë, edhe panelistëve të cilët
e kanë meritën kryesore të krejt këti iftare të sëtëshëm. Zotë shpërblef të gjithve, u ashtë nëftë në peshojnë e veprave të mira ditën e gjikimit. Atë ditë kur do të cilën peshojat për të matur veprat e rëbëve të Zotit, për të peshuar ato vepra, si që ka thani i madhi Allah, azza wa jall, wa nadhau al-mawazina al-qista liyawm al-qiyamah, fala tadhlamu nafsun shay'a. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Në ditën e gjykimit ne do të sillim peshoja, vin, nuk janë ato, por vin, sillen. Dhe atë ditë nuk do të bëhet pa drejt askuj, e pastaj çdo grimcë, çdo vepër, sa do të qoftë vogël që ka bërë njeriu, do të sillet dhe do të matet në atë peshojë. Kjo është në surët e mbija, ndërsa në surët e lëmuminun, ka thani madhi Allah, azze o gjellë, fe men thëkollet me vazinu hu, fe ulaj këhumu lëmëflihun, atyre të cilet orëndohen pëshojat, do t'jen të shpëtuar. Wa men khaffet me vazinu hu, fe ulaj këllë dhine, khasru anfusahum, fi gjehenne me khalidun, ndërsa atyre të cilet u letësojen pëshojat, do t'jen në gjehenem për gjithmon Allah në ruajtë. E ne lusim Allahun që ardhin tuaj në këtë iftar dhe krejt këtë qëfar për bëhet në këtë iftar, në këtë ndaj të ne e vendos një peshoje tona të mira. Ashtë sigur se që e lusim të lartë madhururin Allah të bare kjo atala që tërë adhurimin dhe përkushtimin ton gjatë këti muaj të bekuar në krye me agjerimin ton të ne prënoj dhe të ne shënoj në veprat të tona të mira ditën e gjikimit. Atë ditë, kur me së shumë të kemi nevoj për vepra të mira, qoftë edhe për ato vepra apo të atilat të cilat shumë herë në këtë dënja i kemi nënlerësuar. Nga sa ditë, asë gjë nuk krynë punë, pas zemrës i mirë edhe veprës i mirë. Se që ka thonë Allahu, jo me lehen fa o malon, wala benone, illa men e të Allahe bi kalbin selim. Atë ditë ku nuk do të krynë punë asë ku shi për pas zemrës të shëndosh nga kufri, nga edhujtaria, nga munafik luku, nga hipokrizia, nga mendje madhësia, nga dashaketësia dhe të tjera dhe cili vjen me vepra të mira para të madhët Allah të barek e vëtala. Ajo ditë të dashërët e mi vije shumë shpejt. Zëtën për atë që vdes tashmë është bë kiameti që shka arë në hadith pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem dhe ajo është në pritje e ne të gjithë që jemi gjallë jemi në pritje të vdekjes kush më herët e kush më vënë dhe në gjuam Allahum pak më herët për nanën e ti të bekuar insha Allah para 3 ditësh e kemi hoxhën tjetër arsimin ku dje ka varrosur babën dhe sot ka ardhur iftar te ne edhe atë shfrytëzojmë rastin të lutemi për babën e tij jam shërej madhi Allah azza wa jall dhe tim shërej krejt të vdekurit të cilën ka vdekur prindet ton po të na shërej edhe neve ditën që kemi vdekur sepse vdekja vije shumë shpejt ndaj të dashurit e mi të mundohemi të përpiqemi në maksimum që të punojmë para ditë të madhe. Mos ta neglizhojmë asë një punë të mirë, po ashtu mos ta neglizhojmë asë një vepër apo gjëna të vogël. Zatën, ne në këtë dynja kemi ardhur për të punuar vepra të mira, për të përhapur vlera, për të na e pa hajrin të gjiret, ndaj le të punojmë për shpirtin tonë, për familje tona, për fen tonë, për adheun tonë, për vendin tonë, për popullin tonë dhe për barë njerëzimin. Të punojmë për varrin tonë, për qëndrimin tonë, për atë madhe të Zotë ditën e gjykimit. A në pse muslimani duhet të punojë gjithmonë, por ai duhet të punojë më shumë në kohra të tuburta, apo kohra të liga se quhen ndryshe, në kohra kur muslimanët po akuzohen se nuk janë bashkëburra të mirë, dhe është e vërtetë se një numër shumë i madh muslimanëve edhe nuk janë të mirë. Zaten po të ishin të mirë, nuk do të kishim gjendën kështu se që kemi si ymet, apo si qëshri, si musliman. Si të jetë, apo si të jenë të mirë muslimanët, kur ata jenë darguar nga dinë Allahut azze o gjëllë shumë. Shumë nga ta musliman, janë muslimanëve të me emra. Si të jenë të mirë, kur në këtë muaj të bëkuar shumë nga muslimanët, jo vetëm që nuk agjerojnë Ramazanin, por nuk ngurojnë edhe haptazi, duke ngrënë, duke pirë, thua se përbojnë burni dhe përbojnë menqori. Si të jenë të mirë,
ku në anën tjetër, apo në ekstremin tjetër, gjejmë djem të vetëquajtur musliman, të cilët në emër të kësaj feje, e cila nga emri i saj islam, tregon se është paq, është siguri, shkojnë dhe derdhin gjak, vrajnë gra dhe fëmi, që të tarë të pafajshëm, për hapin terror e frikë mes njerëzve, duke konsideruar se janë duke bërë punë të mëdha. A nuk i bije kjo, se sikur muslimanët qëllimisht popunojnë kundër fesë të tyre, sikur se donë të rënojnë fenë tyre, qoftë edhe pa veti dije. Të dy këtu palë që i cekum, më lartë janë ekstreme. Njëra palë ekstrem për nga neglizhimi, ndërsa palë tjetër për nga shtrëngimi. Kjo gjendje muslimanëve të sotit na i kujton disa fraksionet të hershme, të cilat e kanë konsideruar veten se janë musliman, si që janë murgjit, të cilat kanë thënë se vepro që ka të duash, mirë apo keq, ndashë mësë vepro fare, asë një pun të mirë, mësë falë, mësë agjera, për deri sa je musliman, e ndjen vetër musliman, e besën Zotin që është një, të mjaftan dhe gjenetin e ke të siguruar. E që i përshtatet gjendje së një numërit të muslimanve të sotit, si që i cekon pak më lartë, të cilët thonë mjaftan me besu Zotin hak dhe me pas zemrën e mirë, apo zemrën e shëndosh, dhe me thonë, mësë mja dashur të keqen askujt, mësë me mendu keq për askend. Pra ekstrem për nga ana neglizhimit, me pasër zemrën e mirë, mësë me adashur njerëzve të keqen, është shumë punë e mirë dhe është e kërkuar. Por, kjo është haku i njerëzve, e me thënë një lutëm, ku është haku i Zotit. A nuk është Ramazani haku i Zotit? A nuk është namaz e haku i Zotit? A nuk e obligim dhe të madhët Zotë që të gjdo të mirë, a ma bashë gjdo të mirë, dhe begati që ka e ke vetëm edhe vetëm prej Zotit dhe prej asku i tjetër. Por në anën tjetër, për balat i grupit të parë, ka qenë një fraksion i quajtur Khawarij, të cilet për një mëkat të vetëm, që e ka bërë muslimani, e kanë nxjerrë njeriu nga feja, dhe e kanë bërë gjakun e tij halal. Për atë, ata e kanë luftuar edhe sahabët e bekuar, në krye me Aliun radiallahu anhu dhe shumë të tjirë. Ata e kanë bërë gjakun e tyre halal, e kanë lejuar gjakun e sahabëve, shokut e pejgamberit alaihi salam. Për ta gjaku i muslimanve dhe e jo muslimanve, ka qenë i lirë, shumë i lirë. Që të dy këtu fraksione e kanë dëmtuar shumë islamin, por më një kohë dhe pas një kohë janë eliminuar. Por në kohën e sotit që të dy fraksionet janë aktivizuar dhe jemi duke i parë në praktik. Për ndryshe, si të justifikohet një vepër e shëmtuar, ku djem me emra musliman, një vend si Anglia dhe Gjermania e të tjirë, të cilat kanë bërë shumë për muslimanët, në vetë qanti për refugjatët, si që është rasti i Gjermanis, pasta ju kanë dhënë shumë të drejta muslimanëve atje, që besa më shumë sesa në disa vende arabe dhe islame, e që neua kemi lakmin për lirit e tyre fetare, tani, kur dikush qoftë edhe jo musliman, si letë, ka që mirë ndajteje dhe ti i del e vret e pret njerës prej tyre. Shkakton terror në mesin e tyre. Kjo, a nuk është më së paku me o akthyje të miren me të keqe. Ata po t'japin buk e ti po o jep plumba dhe bomba. Dhe e keqja krejtësaj është sa të përmendet emri Allahut ku thuhet Allahu Akbar. Tani. Logjika e atyre që nuk e njohin realitetin e kësaj feje, thonë se kështu qenë ka islami, kështu po veprej kanë muslimanët. Duke mos harruar se ka edhe çarqe të ndryshme, të cilave po ju konvenon një çmenduri e tillë, ndaj edhe po e shfrytëzojnë në maksimum. Në këtë rast, ku është faji i islamit? Sikur se nuk është faji i islamit që muslimanët pinë alkool, trafikojnë drogë, përhapin dukuri negative të ndryshme. Në këtë rast, si fjala vije, shqiptarët tanë që fatkeqësisht i kanë mbushur burgjet e shteteve evropiane. Ne nuk mbajmë përgjegjësi për ta, anë pse ata na njollosin kombin, fenë dhe traditën tonë. Pra në këtë kohë të turbullirave, kemi nevojë më shumë se kur më parë për një vetë dijesim, për një sigurësi, për maturi e për largpamësi. Ashtu siç kemi nevojë për qëndrueshmëri, për sabër,
dhe për durim, sepse edhe këtu kalojnë, se që kanë kaluar edhe sfidat e turbullirat e mëhershme, të cilat ju kanë etiketuar islamit dhe muslimanme. Feja jonë është më pastërt sësa tanë jëllosin keqa dashësit. Është më fort sësa që mund dikush të rënoj apo të devijoj atë. Feja jonë është e vetëmja fejt qjelore e shëndosh. është fej garantuar nga i madhë zëtë. është fej vlerave. Fej dijes dhe shkencës. Fej dashuris, tolerancës, bashkëtesës. është fej paqës e siguris. është fej mesatares. është fej e mesatares. Po e përseris, duke luftuar e kundrështuar çdo ekstremizëm, të çfarë do natyre apo ndjyre qoftë. është fej logjikës së shëndosh, e natyrshmërisë së shëndosh, fej fakteve dhe argumenteve, është fej mëshirës dhe respektit, është fej familjes dhe shoqërisë, është fej në të cilën ai që futet në te dhe jeton me te, nuk dëshpërohet e as nuk zhgënjehet. I lumi ai që shijon ëmbëlsirën e kësaj feje, e cila vërtet është krejt mjalt, bile mjalten ufla e prish, ndërsa islamin as kush nuk e prish. Ëmbëlsira e ti vërehet dhe shijohet në çdo hap, në çdo sekond, në çdo veper. Ai shijohet edhe kur rën pa hëngër e pa pirë, siç është rasti i Ramazanit. Ai vërehet të shijohet edhe në gëzim, edhe në hedhrim, edhe në pasuri, edhe në varfëri, edhe në rini, edhe në pleqëri. Ky është islami ynë, në të cilën ne kemi thirrur bashkë me shokë, dhe vazhdojmë të thrasim, për atë sa kemi mundësi dhe na jepet hapësirë. Ekstremizmi nuk parandalohet duke i heshtur zëra që promovojnë këto vlera. E këto vlera janë muato të cilat e parandalojnë dhe luftojnë ekstremizmin. Pra ndaj ka nevoj për shumë më shumë bashkëpunim e mirëkuptim nga të gjithë faktorët relevant, duke u plëcuar e kompletuar çdo njeri nga fusha përkatëse vetë. Ndaj të dashurit e mi, të lumë të ne për këtë fe, të lumë të ne për Zotin ton, për Islamin ton, për Koranin ton, për Ramazanin ton. Zoti jon, na bën që lumëturin e knacin e vërtet të kësaj feje, dhe të veprave tona të mira ta shijojmë ditën që kemi me u futur në varë, ditën që kemi me u rinxallur, ditën që kemi me u takuar me ty. O Zot, këtë ndaj tonën, këtë vepra tona, këtë agjerim tonën dhe çdo pun tjetër që kemi bërë për ty, ne pranoj ja Rabbel Alamin dhe na shpërble për to. Ne falim katët tona të vogla dhe të mëdha, ato që na kujtohen dhe ato që nuk na kujtohen, ato që e kemi bërë me vedije dhe ato që e kemi bërë pa vedije. Zoti jonë, që na ke bashkuar në sofra të iftarit, na bashkë edhe në sofra të gjenetit, ja Rabbel Alamin, Allahume Amin. Vëllezër të ndëruar, pjesëmarrës të ndëruar, kolegë të ndëruar, xhamat të ndëruar, panelistë të ndëruar, Zoti shpërblef për prezencën tuaj, në veçanti panelistët të cilët, siç e theka më herët, e kanë meritën kryesore të kësaj neje dhe të këtij iftari. E sa i përket librave, për to veç u fol nga panelistët, andaj nuk kam çka të shtoj tjetër, sepse ka shumë të flitet për librat, në veçanti për librin e dytë, për të cilën mendoj se ju dhanë disa sinjale, ne kemi bërë një përpjekje, një mund modest, atësa ja kemi qëllu, elhamdulillah, ndërsa atë që kemi qëllu, ka hapsirë dhe ka vend për kritika dhe për përmisime, se do që tjetë Zoti shpërbleft ta panelist për kohën e tyre që ne kanë kushtuar neve, e kanë lexuar këto libra, janë mundu me ju lërsue, aq ashtu që kanë parë këta nga kandi i tyre, Allahu apaguft me të mirat e tyre, ja Rabbel Alamin, ndërsa ju të tjertë, bashkë me këta panelistet, na bëni halal për kohën, për mundin, ashtu si që kërkojmë halal edhe nga ata të cilët nuk janë në mesin tonë, e që sigurisht kemi pas dëshirë që ata të ftojmë, por me pamundësi me thirrë të gjithë, me ftua të gjithë, e ne i dojmë ata që janë këto, por i dojmë ata që nuk janë këto, dhe dojmë këtë kombin tonë, dhe dojmë këtë popullin tonë, dhe dojmë këtë muslimanët tonë, dhe këtë botës, inshallah herave tjera, bashkohemi me ta
prap edhe me juve bashk në përtubime të ndryshme, qoftë njëftar, qoftë në përnajet të ndryshme, andaj kërkoj mërkuptim edhe për atyre të cilet nuk janë prezent me neve sot këtu, sepse i duam shumë, që shtash pak me heret, e juve zot ashtë përbleft kohën, mundin, sabrin, durimin që pat me neve dhe në panelis bashk, Allahu edhe njëherë për bëjdoa shënoft në veprat e mira, pëshojin e veprat e mirë ditën e gjykimit, falem derit shumë, bëna halal, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh. Tishkën qërësi djenë qërë